Për të tretin vit nxënësit e shkollës së medreses në Berat kanë hapur dyert për të gjithë nxënësit e shkollave nënvjeçare të rrethit, duke surprizuar me një panajir mësimor. Eksperimente në laboratore, realizim pikturash në bojra ujë, procedura mësimi në gjuhët e huaja, kanë qenë disa prej prezantimeve në këtë panajir mësimor që nxënësit e medreses kanë paraqitur për nxënësit e shkollave të tjera. Këtë vit vizitorët kanë qenë edhe nga Kuçova dhe fshatrat e Beratit, të cilët kanë ndjekur me mjaft interes të panajir të rëndësishëm në fushën e mësimdhënies. Në ceremoninë e hapjes së këtij aktiviteti ishin pushtetar lokal, përfaqësuesi drejtorisë arsimore, nxënës dhe mësues. Si një mundësi bashkëpunimi shumë të mirë mes nxënësve të shkollave, e konsideroi organizimin e këtij panajiri mësimor në drejtori palës shqiptare Alfred Bukaci. Organizimi i këtij panajiri të rëndësishëm mësimor, i cili përfshin të gjitha fushat e studimit të sistemit nënvjeçar, është një mundësi mjaft e mirë për t'i treguar qytetarëve të Beratit, nxënësve të shkollave se si ne punojmë. Dhe në këtë ditë ne ofrojmë eksperiencat tona si nëpërmjet punës së mësuesve, ashtu edhe nëpërmjet përgatitjes së nxënësve, u shpreh ai.